Të themi çfarë tregon. Kështë simbolik, edhe njëherë. Mirë, gazetaria ka drejt përdoris ato terma si të, po unë jam avokat. Atëre, ky është një rast penal. Por ai prezumohet pa fashë. Do vë një gjykat, që të shofim provat. Dhe do të kemi parasysh një gjë që SPAK-u është institucion juridik që ka dalë për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe mbështetet nga ekspertë ndërkombëtar. Do shikojmë se si do eci ky proces. Dhe do jemi të qartë për të folur kur të fillojë procesi gjyqësor që akuzat të paraqisin provat, se deri tani provat janë sekret, ju e dini. I din vetëm prokurori, avokatët, edhe opinioni publik nuk i di dhe gazetaria nuk para i di. Por akuza është ajo që thatë ju. Të shikojmë. Një gjë është serioze që SPAK-u ka filluar arrestimet për korrupsion në nivellet e larta. Pastaj, çdo institucion ka gabime. Prandaj, ka një gjykatë. Atje do dalin provat, edhe ne do të shikojmë se si janë dhe çfarë, do bisedojmë pastaj më të qartë me njëri tjetrin se as ju i dini provat, as ne si dim provat, dim vetëm akuzën. Kaq, tjetër çka kishin? Avokat, në fakt ju jeni shumë i saktë sepse kështu funksionon dhe shteti me ligje. Por në anën tjetër shikojmë që dhe sekretari i Partisë së Lirisë, edhe Monika Kryemadhi, kanë bërë deklarata dhe kanë thënë që tashmë dyshja Rama, pra e kanë kthyer politike institucionit drejtësisë, Rama Dumani, po bëjnë një sun politik ndaj Ilir Metës. Kjo hyn në vazhdën e zhvillimeve të brendshme të politikës shqiptare, apo thashe themeve të politikës shqiptare? Zonja i, ka të vetë mbrojt. Do thonë ju, si mbrojt, si pas kapacitetet të ti. Po quhet mbrojtje. Unë e di që Rama nuk ka lidhje me SPAK-un, sepse unë në SPAK kam pyetje. Ekspertë huaj informojnë SPAK-un. Në gjitha të, gjithë se cili ka të drejtë të mbrohet për një arrest. Dhe sa të vi procesi gjyqësar, që të dalin provat, unë ju thash, kurse ta janë njerëzit e interesuar të cilët kanë të drejtë të mbrohen, si të duan. Pastaj, është mbrojtje nivelit lartë, mbrojtje nivelit dobut, këtë e arsyeton opinioni publik, kur është fjala për media, kur sa të tjetër e arsyeton pushteti gjyqësor. Tani jemi akoma në opinionin publik. Përballë opinionit publik, fani publik i akuzuari, ka drejtë mbrojtje që doj. E këtu jemi përballë akuzës, mos mendoni që akuza është një gjë e thjeshtë. Se rëndë për individin. Do të kemi mbrojtje të mëdha, e tjera, e tjera. Avokat, në qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime, për realitetin shqiptar, fakti që pogoditet një figurë kaq e lartë politike, është një lajm i mirë për aktualitetin shqiptar, një lajm ose çfarë mesazhi mund të japi dhe shoqërisë shqiptare, sepse ne kemi parë në 33 vite që kur instancat e drejtësisë nuk kanë shkuar në këto nivele kaq të larta. Zotri, nuk është ky i pari. Keri dhe një ishtë kryeministër brenda. Burg, të arrestuar. Aje, e keni ndjekur situatën e vetë. Ka dhe 4 dhe 5 ministër tjerë, ka dhe një zvëndës kryeministër që ka iku narë, një minutë, narë ati. Jemi për balë opinionit publik, në nuk për flasim ka kjilartë, zotri, po the luft antikorupcion, dëgjoni me vëmendje. Për deri sa është krijuar një institucion për luft antikorupcion, figurët e mëdha e kanë korupcionin, se kush e ka korupcionin? Figurët e mëdha, o ministra, o kryeministra, o zotës kryeministra, o kryetar bashkish, o deputet. Ta janë, për këta është bërë SPAK-u, zotri. Smerë SPAK-u njërës të tjerë. Atere, pyetja që bëj unë dhe që do të bëni dhe ju është po e justifikon vetën SPAK-u se deri tani ka qeni nga dalë. Tani ka filluar procesit e esi më lartë. Po janë arrestuar tisa ministra, arrestuar tisa kryetar bashkije, një zotës kryeministër, një ishë kryeministër, edhe një ishë presidentë. Unë nuk uroj që të dënojë njerëzit.
le të marrin pafajsi në gjykatë do shkojnë. Të bëjnë mbrojtje të nivelit lart, o të marrin pafajsi. Ose në qoftë se s'ka mundësi të marrin pafajsi, të kërkojnë mëshirë. Këto janë. Kjo e gjyqi. S'pakun sotri edhe njëherë, po e them për së dyti, e ka deklaruar Blinkeni që e drejtojmë ne. Sekretari shtetit tha, nuk e drejton në kuptimin e urdrit, por janë ekspertët. Ne po ndihmojmë eliminimin e korrupsionit në Shqipëri. Bile Blinkeni ka thënë, do t'ja heqim korrupsionin shqiptarëve. Të shikojmë, do na i heqin? Ka qenë një plagë shumë e madhe kjo në jetën tonë, sotri. Së shere, është 20 vjetë korrupsion, minimumi. Dhe kanë marrë në përkëm shtetin këta, ka dini, si që kanë pa fashën, mi distyre mund të ketë, shikoni që themi që. Në gjdo vënd ka, në gjdo institucion ka gabime. Po të shikojmë, si do vendosim në procesin gjyqësor, ne tani s'mund të flasim, do të provat do të shikojmë në procesin gjyqësor. A të hapur do e në proceset gjyqësore. Po pyetja që bëhet këtu është kjo, do ketë të tjerë? Unë them se po. Pse? Nuk di emra, por di faktin që e kanë hetuar dhe ndërkombëtarët, edhe ekspertiza e huaj që korrupsioni shtetëror në Shqipëri ka qenë shumë i madh. Krim i rëndë. Po të mos ishte korrupsioni shtetëror, zotri, niveli ynë do ishte edhe një herë më lartë, minimumi, se tani. Ta dini, është dëm i madh në Shqipëri korrupsioni. Pastaj, i kanë rënë në shenjë, apo si kanë rënë në shenjë spaku, për të marrë të fajshmë të e rëndësishëm, këtë do të shikojmë, ha pasapi. Por, procesi ka filluar. Avokat, në këtë procesi ka filluar politikisht Rama, mund tjeti të trembur nga ky ortek, sepse tashmë ju e thatë që edhe ishit shumë i sakt, sepse unë është ish kryeministri Sali Berisha arrest shtëpie, Ilir Meta ka ministra, Meta është në arrati. Dihet i trembur Edi Rama në këto momente? A Rama nuk trembet. Do të dini ligjën dhe kushtetutën. Shikoni që themi ja. Këta arestohet Rama, zotri, unë nuk dihë që fashme pa fashme, unë dihë që da bëjë spako. Po, këta arestohet Rama, si që thonë ju, duhet që të marrin lejën e parlamentit. Po e dini ju se kushe ka shumicën në parlament? Rama ka 84 vota. Asë nuk e merë mundimin spaku, nuk e lëshojnë ata. Do themi, në qoftë ata nuk e lëshojnë, shkelin ligjën jo, në zbatojnë forcën e tyre kushtetuse. Andaj, do të kasim normal. A ka forcë spaku që të vej deri të kryeministri shqiptar? Nuk ka. Jo se nuk e bën, jo se ka frikë, por majoranca s'ta jep, themun. A kuptan? Sepse nuk është vetëm Shqipëria, kjo është eksperiencë botërore. Majoranca është e mbrojtur. E mbani mend që bën në Itali? Majoranca është e mbrojtur. Sa ra nga majoranca filloi edhe atje arrestim? Ju lutem, ka rregull loja. Ose edhe në vendet e tjera. Duhet të jemi të saktë me atë që flasim. Pra, kushe e mohon faktin që dhe Rama mund mos ketë probleme korruptive, po duhet t'ja provoj spaku. Dhe spaku në këto momente është nën, nuk ka fuqi, është nën fuqi. Pse? Pse është kryeministër ka majorancën parlamentare. Majorancën parlamentare, zotri, a i nuk ka majorancë vogële, ka 84 votën. Ndronë ligjën e nëse. A e mërshmullë. Dhe thua shti, në që se ndroj ligjën, bënë shkelle kushtetuse, ja, a ja, ka dhënë kushtetuta drejtën. Ka 2/3. Jam i binur që Rama nuk e bënë këtë, po ne po flasim në termat përgjithshme. Kështu që asë një nuk është i sigur, por kryeministri besoj se është shpejt që të flitet, se mund të marrë është pandehur kryeministri. Shqiptarë. Ministrë, i lutën, djathas dy janë, do t'jemi të sakë në biset me mua. Pes të tjerë janë majtës. E keni përënëre. Pse si mbrojë i parlamentin?
shqiptar, kur hoqi imunitetin. Është një zonë kryeministër, katër ministra, pastaj janë edhe gjithë ata kryetarë bashkisë. Majtas janë tërë. Dy janë djathas. Saliu dhe Meta. Do të jemi të qartë në bisedim televizion se të ndjekë opinioni publik. Ata 5 ose 4 ose 5 sa janë socialistë. Deputet, zonë kryeministër, ministra, prandaj do të jemi realistë, ne kemi interes që të luftohet korrupsioni, zotëri, nuk kemi tifoz sporti, që fut këtë dhe nxirr atë. Ja, ne duam që spaku të ketë personalitet në vetë, dhe po e merë personalitetin, drejtohet në ekspertu huaj, edhe ju e dini, atë e re qikojmë se si do precipitojnë gjarje tona për të shpotruar Shqiprin nga një gjëme madhe, shplage madhe korupcioni.